Dëshironi ta bleni? Nuk do ju kushtonte as pak shtrenjt. Ky ishull skocez shitet për shumën e vetëm 500 pound. Një shifër jo e lartë që ju bën të mendoni se ja vlen të shpenzoni aq për ta patur. Por, nga ana tjetër ju bën të mendoni gjithashtu se diçka fshihet pas atij çmimi inekzistent për një ishull. Dhe nëse bëni kërkimet tuaja, do e kuptoni që ishte tepër e bukur për qenë e vërtet. Duhet të dini se ky vend ka qenë një zonë eksperimentale gjatë luftës së dytë botërore. Shkencëtarët dhe biologët anglez aty kryenin testet e armëve biologjike. Në ato kohë përdore një bakterie quajtur antrax, e cila lëshoi në ambient me anën e disa bombave, të cilat pasi shpërthenin lëshonin në botën tonë vdekjen. Eksperimentet aty ishin të përditshëm. Shkencëtarët përdornin delet, i linin në ishull, më pas lëshonin bombat me antrax dhe vëzhgonin se si kjo bakterie i vriste pak nga pak. Për ata që se di nëse prekesh nga antrax, trupi fillon të kalbet avash avash, i infektuar fillon të ketë diare, dhëmbje barku të vjedha, gjak derde të brëndshme, derisa ndëron jetë në vuajtje të mëdha. Armë të tilla biologjike kanë marrë jetën e miliona njerëzve gjatë luftës së dytë botërore. Kontaminimi bërë vite më parë në atë periudhë të errët, vazhdon të ndodhet në atë ishull dhe sot e kësaj dite. Dhe pse qeveria angleze tregon se ky vend u pastrua plotësisht me 24 prill të vitit 1990. Por pyetja është, a i besoni ju qeverisë, këtij institucioni i cili na ka treguar gjatë historisë së tij se nuk i plas për njerëzit e thjeshtë? Dhe me sa duket, përgjigja është jo, për arsyen se askush nuk ka guxuar ta blejë këtë vend, as për 500 pound. Ky ishull i vrarë, i shkatruar nga dora e njeriut, do të mbetet kështu i pabanuar, ndoshta për gjithmonë. Ndryshe nga Grynord, ky ishull gigant dhe në pamje të parë magnitës kushton 2 milion dollar. Ndoshta mund t'ju duket shumë, por për një ishull është një çmim tepër i ulët. Aq i ulët sa të bën të dyshosh. 7 vite kanë kaluar nga nxjerrja e tij në shitje dhe asnjë biznesmen, asnjë organizat, asnjë multimilioner nuk ka marrë mundimin ta bëjë të vetin. Kjo për arsye supersticioni. Daksa ndodhe 2 km larg Dubrovnikut. Ky ishull kroat fshe prapa ti një sekret të errët. Le të udhtojmë pak në kohë. Me mbarimin e luftës së parë botërore, parlamenti kroat vendosi të bashkojë me serbët dhe slovenët për të krijuar Mbretërinë Jugoslave. Mirë po me kalimin e viteve, populli kroat filloi të ishte i pakënaqur, pasi pan se pushtetin më të madh në atë mbretëri e kishin serbët, të cilët filluan t'i trajtonin si inferior. Por gjëra do fillonin të ndryshonin gjatë luftës së dytë botërore. Kur Jugoslavia u pushtua nga Gjermania, pjesa më e madhe e popullit kroat e mirëpriti këtë gjë, duke përkrahur shefin e tyre të ri. Në urrejtje si për ndaj serbëve, ata pranuan kushtet naziste, duke luftuar për ta. Si shpërblim për besnikërinë e treguar, nazistët e shpallën Kroacinë shtetë të pavarur. Të mbushur me inat, ata filluan të persekutonin serbët, gjithashtu ciganët dhe çifutët, duke vrarë 450.000 njerëz. Mirë po pushteti kroat zgjati vetëm pak vite. Me rënjen e Gjermanisë, Jugoslavia arriti ta shtypte përsëri Kroacinë. Nën regjimin komunist, partizanët jugoslav, të cilët ishin pothuajse të gjithë serb, filluan të merrnin hak. Ata nisën një masakër kundrejt të gjithë atyre që sipas tyre punonin më parë për nazistët. Me pak fjalë, një masakër kundër kroatëve. Mijëra njerëz u vranë në mbar vendin. Në atë periudhë u krye edhe masakra e Daksës. Partizanët serb morën në këtë ishull 48 burra të dyshuar si tradhtar. Aty, pas një provë ndaj tyre, ata i torturuan dhe i ekzekutuan. Sot, vetëm 18 nga viktimat e asaj kohe janë identifikuar. 35 të tjerët mbetën të panjohur. Imaginoni, torturat ishin aq të tmerrshme sa nuk u arrit kur të dihet se cilët ishin ata 35, as fal ADN-s. Pikërisht për këtë, ky ishull mbetet edhe sot i pabanuar dhe akoma në shitje.
As kush nuk ka dëshirë ta blej. Disa tregojnë se shpirtrat e atyre që u vran pa drejtësisht ndodhen akoma aty, në heshtje, në errësirë në atij vendi. Ndoshta një ditë dikush do e blej. 7 vjet kanë kaluar, të shohim sa të tjerë do kalojnë. Ai vend do të kujtohet gjithmonë si ishulli i masakrës së Daksës, ku 48 njerëz u torturuan dhe u vran pa mëshirë. 48 njerëz, të cilët ndoshta të gjithë ishin të pafajshëm, për arsyen se nuk pati asnjë provë ndaj tyre, thjesht akuza boshe të hedhura në ajër nga njerëz të mbushur me urrejtje. Ky ishull, më saktë kjo fortesë, është lokalizuar në jug të Baltimorës në Amerikë dhe është ndërtuar më 1847. Funksioni i saj ishte pikërisht të mbronte Baltimorën nga ndonjë pushtim i asaj kohe. Pra në kuptimin e plotë të fjalës, ky ishull ishte një fortesë ushtarake dhe qëndroi aktiv deri më 1923. Nga atëherë, asnjë frymë njeriu nuk ka jetuar më aty, qoftë edhe për një ditë vetme. Më 1958, një gjykatës i quajtur Benjamin Freisberg e bleu këtë vend për vetëm $10,000. Ai donte ta shndronte në një qendër gjigante kazinosh. Mirpo projekti nuk u realizua kurrë pasi Benjamin u vra. Pas vdekjes së tij dhe pas një trashëgimtar, ky ishull kaloi përsëri në dorën e shtetit, i cili e rivendosi në shitje. Sot ky vend kushton $31,500. Sigurisht që pyetjet e arsye se këtij çmimi kaq të ulët janë të shumta, gjithsesi përgjigjja është e thjeshtë. Nëse e blen, nuk do mundesh të bësh asgjë me të. Arkitektët tregojnë se vetëm restaurimi i tij do ju kushtonte mijëra dollar. Për ta shëmbur nuk mundesh, pasi toka poshtë ti mund të çahet dhe fundi nuk do ishte i mirë. Plus sot, ky vend është kthyer në një habitat për lloje të ndryshme zojsh. Dhe rregulli i shtetit të Baltimorës është se punime nuk duhet të dëmtojnë folet e tyre apo të prishin ekuilibrin e habitatit të zogjve. Shtoi kësaj dhe erat e fuqishme që përplasen aty duke rritur erozionin dhe konkluzioni është se do keni në dorë një ishull i cili nuk do mund të devlopohet kur. Me pak fjalë, do keni një ishull të padobishëm nga i cili nuk do nxirrnit asnjë përfitim. Dikur ky vend mbante 5259 banor. Spitale, shkolla, zyra, kinema, kopshte, pishina, gjithçka që kishte nevojë gjendej aty. Ky ishull i lokalizuar 15 km larg qytetit të Nagasakit, Japoni, dikur ishte një pikë kyçe në nxjerrjen e qymburgurit, ku nga vitet 1891 deri më 1974 u nxor rreth 15.7 milion tonë. Hashima ishte ishulli më i zhvilluar në Japoni dhe çdo kush kishte ëndër të jetonte në një vend të tillë. Mirpo gjëra do filloni të ndryshonin gjatë viteve 1960, kur petroli i zbuluar arriti në Japoni dhe filloi të zëvendësonte qymburgurin. Minjera të tilla filluan të mbylleshin njëra pas tjetrës dhe më 1974 erdhi rradha e Hashimës. Me mbylljen e minjerës i cili ishte dhe resursi kryesor që mbante gjallë këtë ishull, gjithçka mbaroi. Njerëzit më njëherë filluan të largoheshin. Dhe po atë vit të 1974, Hashima boshatiste totalisht. Asnjë frymë nuk gjendej më në këtë vend. Dhe kjo situatë vazhdon të jetë e njëjtë dhe sot e kësaj dite. Më 1978, 4 vjet pas falimentimit dhe boshatisjes së tij, ky ishull u nxor në shitje për vetëm 2.696.581 yen, që i bie $25,000. Pavarësisht çmimit të ulët, asnjë japonez i pasur nuk duke i interesuar ta blente një ishull të tillë, i cili qëndroi në shitje për vite e vite me radhë deri më 2018. Nëse ecim pak në kohë, gjatë luftës së dytë botërore, Japonia ishte një forcë ushtarake tmerrsisht e fuqishme, aleate e Gjermanisë naziste dhe Italisë fashiste, kundërshtare direkte e Amerikës. Gjatë atyre viteve lufte, Japonia kishte pushtuar si Kinën dhe Korenë e Jugut. Tani do kalojmë në pjesën e errët që lidhet me këtë ishull.
Gjatë luftës së dytë botërore, me qindra kinezë dhe korean, transportoheshin në Hashima, gati çdo muaj, në formë sklevrish, për të nxjerrë qymurgur në thellësitë e tokës. Në kushte mizerie pune, duke u lënë pa bukë, pa ujë, duke u rrahur dhe torturuar, me qindra vdiqen. Më shumë se gjysma e tyre nuk u identifikua kur dhe sot e kësaj dite. Eshtrat e tyre gjenden akoma aty në thellësitë e tokës. Një shkuar e trishtuar e cila do e përndjeki këtë vend në pafundësi. Askush nuk do guxonte ta blente këtë ishull të vdekurish. Askush nuk do donte të përballe me ta. Më 2018-ën, Hashima hiqet nga shitja. Dhe si një vend i cili mban histori brenda ti, dhe pse të errët, u mor nga UNESCO. Dhe sot ruhet si pasuri botërore dhe mbrohet si e till. Imagjinoni, dikur një ferr i vërtet, sot një atraksion për turistët. Sa e çuditshme është kjo jetë, ose më sakt, sa të çuditshëm jemi ne njerëzit.